Qeveria miratoi propozimin e Ministrisë së Shëndetësisë për të shpërblyer mjekët AMA me nga 30 denar, nëse arrin të vaksinojnë 70% të pacientëve të tyre. Ky rekomandim doli nga Ministri Venku Filip që si mas për të nëzitur vaksinimin për mbrojtje nga COVID-19. Masa hynë në fuqi me njëherë, ndërsa bonusin do të marri në fillim të verës së vitit e ardhshëm. Ndonë se pati reagime nga shoqatat e mjekëve, se propozimi është i padenjë, madje edhe nënvlesues, Filip që thot se vetëm mjekët AM janë ata që janë më afër qytetarëve dhe mund t'i bindin për imunizim. Mnogo e bitno da svatat matiçnë të lekari dhe ka e ova nešto što na vistina treba da se sprovede, deka je bitno za greganite, za pacijentite, deka je bitno za državata, deka je bitno za zdravstveniot sistem. Tako da može ušte vednaš da počnat je. Ima različni stepeni nofat, kaj različni matični lekari, kaj nekoj vo nekoj gradovi duri je veke postignat. Në këtë formë dhe me apele, Ministri i Shëndetësisë vlerëson se do të ngritet vedia qytetarëve për vaksinim anti-Covid. A i tha se nuk po mendon për masa tjera shtrënguese ose nisma tjera për të nxitur vaksinimin, por nuk përjashtohet mundësia që në të ardhmen vaksinimi të bëhet i detyrueshëm. Kje ostajme neko vreme dhe vidim e dali kje pomogne komunikacijete i apelit e në matiqin të lekari. Absolutno, mislim dhe ka dopolnitelna merka u smisla na nekakva forma da ova vakcina bide zadolžitelna, soglasno iskustvata и примерите кои што ќе ги даваат и другите земји у периодот кој што доаѓа пред нас не е исклучено. Но затоа, еве додека сето тоа се осмисли, додека сето тоа се види и провери како овие мерки ќе имаат резултат, остануваме со овие мерки. Министрија Шандетсис нук помендон për orë policore, ndërka qeveria ja ka hedhur poshtë rekomandimin për vaksinim të detyrueshëm për stafin shëndetësor dhe sektorin publik. Sipas statistikave të fundit që kanë nxjerrë kjo ministri, me dy doza të ndonjërës nga vaksinat për mbrojtje nga virusi korona, janë vaksinuar 38% e popullsisë së përgjithshme, ndërsa 47% e popullsisë së rritur.